pakor pasi mbrojtën në Tiranë për të tretën herë radhazi kolegën Olta Gjashkë, deputetet socialist u zhvendosën në Elbasan për të marrë udhëzimet për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Rritja aktivitetit në parlament deri te komunikimi në rrjetet sociale do të jenë shtyllat kryesore të vlerësimit të performancës të të zgjedhurve socialist. TikTok është një nga platformat ku parlamentaret duhet të jenë më të pranishëm, si një nga mjetet e komunikimit me më shumë ndjekës. Gjithashtu pritet që deputetët e majorancës do të jenë më shumë të pranishëm në studio televizive, por duke u treguar të kujdesshëm që mesazhet politike të jenë të unifikuara. Kryeministri Rama ju bashkua deputetëve të tij vetëm për drekë, me një detyrë që për të arritur objektivin e mandateve, duhet që të bëhen për vete edhe elektorati ngri, i cili, si pas sondajëve të Selis Roz, ndër vite kanë ardhur në rritje. Nismat e qeveris dhe dy komisionet e posashme parlamentare, antikorupcioni dhe dezinformimi, duhet të jenë në funksion të integrimit. Pavarësisht se Erjon Braqi është shprehur i pakënaqur me mungesën e bashkëpunimit të disa institucioneve, pavarësisht bojkotit të opozitës, majoranca, nëpërmjet kryenegociatorës Melinda Dhuka, ka vendosur si objektiv që brenda këtij viti të nis hapja e kapitujve të parë me Bashkimin Evropian.